Ramush Haradinaj thotë se kryeministri Albin Kurti pas sanksioneve të SHBA-së ndaj kreut të BIA-s Aleksandër Vulin ka frikë se emri i tij do të ishte hapi i radhës i Washingtonit. Besoj se pas vendosjes së sanksioneve për Vulin, Kurti pati frikë se ishte i radhës. Sikur të mos ishte kështu, Albin Kurti do të vazhdonte të bënte akrobaci në veri duke shkaktuar probleme dhe incidente, tha Ramush Haradinaj, duke shtuar se kryeministri e di që nëse vazhdon me këtë sjellje, emri i tij do të jetë në listën e sanksioneve të SHBA-s. Kurti e di që do të dënohet të rënd nëse vazhdon sjelljen e tij destabilizuese dhe të panevojshme. Ambasadori anglez i cili është mik i madh i Kosovës, tha se nuk e kupton qëllimin e njësive speciale në ndërtesat komunale, nuk do ta lejojnë këtë sjellje, ka shtuar Haradinaj. Duke folur për dialogun ndërpërmjet Kosovës dhe Serbisë, ai tha se tani e tutje bashkia ndërkombëtare dhe SHBA-t do t'i vënë në dukje obligimet e marra nga marrëveshja pa shumë tolerancë.